Halil Thaci, ju edhe deputitja Ekmejtë Bajram. Bajrami. Ekmejtë Bajrami, realisht kolegja ime Ekmejti të regojë për tenderat një burimor, që në 1805 tendera një burimor, 1805? Po, tendera një burimor që i ka dhenë qeveria Kurti 2, dhe në atë aspektin kur ajo i thoi këtë vërtetën, Zotë i thoi që e, Halil Thaci realisht e morë fjallën që ajo nuk ishte të bëjë replikë me Halilinë, po foli në fjallin e vetë që i takoni deputeti dhe Alil Thaci reagoi dhe i nëziri disa tendera gjoja se Hikmet e Bajrami i ka donë një burimor në 2014, gjë që ajo hiqë nuk ishte e vërtet, sepse u dëshmu dhe u demasku, dhe me thonë, kyman shtrem i Zotit Thaci dhe Hikmet ja shkoj dhe i tha, ku janë atë tendera ndira një burimor dhe a ju ngritë në komë dhe unë mendova që po botë diqka, na i farë për leshje kështu verbale edhe normalisht shkova për kolegën tim aty. Dhe tani kjo halet tha që me akuzat që i bëni kolegës tonë dhe që po i bëni Lidhës Demokratikët Kosovës, është mirë me të regu se sa prona i ka uzurpu, me, me qka mirët familja ti, mirët. dhe po kam blej hotele në kone Sërbe, ku ka qina i hotelë, njëti një hotel se ka ndryshua se emrin, po ka, ka uzur po pronat, në atë vendin e vetë korsë, po du me tonë. Në no Biliq? ka pjesa u Bilicit, është mirë ju me ullumë të. Milashev. Milashev, po. Dhe e din, ka uzur po prona, ka uzur po prona, është thjesht një Adem Grabovës në katëror për punësimet në kek, dhe për keqë përdorimet e këti për shteti, dhe po i njëti reagoj maskeshti dhe thjesht e u prek mas shumëti se një fjallë popullore e thojnë mëse pëtë se të regon vetë, edhe i të regoj vetë. Dhe në këtë ras nuk e shte për leshje, Zonja Bajrami, kolegja i tha, ju ofru afer dhe i tha, për cilë të ndera e ki fjallën. Ju i tha, tha rëndës hajnë? Por rëndës hajnë është, absolutisht, dhe do më për i edhe rëndës edhe hajnë, edhe gjitha ty në sot që e lëshru në salë në Parlamentin e Republikës Kosovës, ju, ju dhim të shumë e vërteta dhe nuk mundën me përbalu njët vërtet dhe mande e lëshru në salën. Kjo është maja leta për opozitën, kur opozita të debat parlamentar, opozita me liru salën, sepse ju vjen mas leti, po këto kjo nuk arsituat para qytetarve, para votuzve dhe, dhe dhe, para militantve dhe, dhe para mbi 51% që i kam besu dhe i kam votu, këtë qeveri dhe këtë le vizive vendosje me kauzat të rajshme që nuk japin tenderat një burimor që kanë me zhdu korupcionin, që kanë me punu për të mirën e Republikës dhe kështu më rohë, dhe do më thonë asë një për tyne nuk janë të e vepru në parlament. Dhe tenderat një burimor janë tenderat së mësuj që negocësanë pala me operatorin dhe ne nuk e di me se që, qëka kam e, negocu, kush janë ata operator, sa kanë afërsi me levizjen vëtë vendosje dhe A, normalisht ne nësi opozite, ja. po kemi shumë informata, i kemi edhe tenderat të specifikum, i kemi edhe operatorët, informatat, operator, informatat tona thonë që të gjithë të tenderat që i kanë dhënë operatorve, për shambull, kanë negociju mësyrë dhe kanë qenë njërës të ofërmë të levizis dhe dëndosje, dhe, dhe në kjo nuk është e, e pranushme, sepse kjo e dëmtojnë ekonomia në vend, nuk, nuk ka konkurencë mandaj, në qofë se i negocijanë me një operator direkt, dhe si të qëtjetë, Tenderat një burimor dihet qartë se e, është mundësia e letë për me keqë përdorë dhe për me u korruptu. Mirë po, kur dikush i thotë të vërtetën, duhet me dalë dhe spaku me do një arsutim, pse dolde, ka ndodhë ka qëmë tenderat një burimor në qeveri me levizjënve të vendosje dhe me i tregu qytetarve, spaku këta si pozit edhe si krejiminister, i dështum, e ka obligim moral me dalë dhe me kërku falje qytetarve, sepse kanë qenë njërë zekonisht si aktuar të mirë që i kanë mashtru. Përmendimin tem, përmendimin tem, dhe nuk është e ndalushme me legjë të nderin i burimor, të ashtë të tjemi të kjarë, po, po nuk arsujmë sepse ato të ndire i për në, në, në kushtë e emergjense, të këpët e diune në i far,